23 vite nga vdekja e princesh Dianës, flet zjarfiksi që shkoi për ta shpëtuar, ja që më tha pas aksidentit. Kur zjarfiksi Xavier Gourmelon gjeti një grua bionde që ishte ullu në sediljen e pasme të një makine të rëzuar në një tunel në Paris në 31 gusht 1997, a i tha asaj të qëndron të e qetë. A i nuk ishte iden se kush ishte e aksidentuara, por nuk besonte se ajo kishte rrezik për jetën, pasi gjeti të vetëdijshme dhe me sytë të hapur. Fillimisht i dha pak oksigjen para se ta nxirrin nga makina dhe i mbajti dorën për ta ngushëlluar. Gourmelon i tha asaj të qëndronte e qetë. Diana pastaj u dëgjua të fliste. Zot, çfarë ndodhi? A i pretendon se nuk ishte shenja gjaku mbi trupin e saj dhe megjithse mund të shihte një dëmtim të lehtë në shpatullën e saj të djathtë, nuk besonte se ishte diçka domethënëse. Por vetëm pak çaste më vonë, gjithçka ndryshoi në pak sekonda kur ajo pësoi një arrest kardiak. Për të qenë i sinqertë, unë mendova se ajo do të jetonte. Me sa e dija, kur ishte në ambulancë, ishte gjallë dhe unë pritja që ajo të jetonte. Më vonë mora vesh se ajo kishte vdekur në spital. Mësova se kishte pasur hemoragji të brendshme, por e gjithë ngjarja është ende në mendjen time. Kujtimi i asaj nate do të qëndrojë me mua përgjithmonë. Tha zjarfiksi. Atëherë nuk e kisha iden se ishte princesh Diana. Vetëm kur ajo ishte futur në ambulancë, një nga ndihmës mjekët më tha se ishte ajo. Përfundon ai rrëfimin.